Shqipëria jo vetëm që pret hapjen e negociatave pa kushte me Komisionin Evropian, por ka shpresë se ky proces do të marrë mbështetjen edhe nga ata që nuk e kanë fshehur skepticizmin e tyre për vendin tonë. Pas një takimi me deputetin e Bundestagut Gjerman, Manuel Sarrazin, që është edhe raportues për BE në Bundestag, kreu i grupit të PS-s Tavlan Balla tha se edhe nga biseda është shpresë plot, se grupet e mëdha në Bundestag do t'japin votën e tyre pro hapjes e negociatave të Shqipëris. Javën tjetër, Komisioni Europian duket se do t'i sugjeroj vendeve antare hapjen pa asnjë kusht të negociatave të Shqipëris me Bashkimin Europian. Unë jam shpresë plot edhe nga bashkëbiseda që grupet e mëdha politike në Parlamentin Gjerman do të mbështesin, jo vetëm koalicioni qeverisës CDU, CSU, SPD, pra e djatha dhe të majtë që qeverisin, por edhe të gjelbërit që janë një numër jo të pakt në Parlamentin Gjerman, po dhe liberalit. I dal nga një seancë të jetë tensionuar ku u përdor mielli, vezët dhe ujë si armë, kreu i grupit të PS-s tha se ajo që opozita bën nuk është mirë për këtë proces. Është për të ardhur keq që në këtë ditë të rëndësishme për Shqipërinë e për shqiptarët, për të ardhmen europiane të Shqipërisë, fotografia që opozita ofroi sot në Kuvendin e Shqipërisë nuk i bën as pak mirë këtij procesi. Shqipëria pritet të marrë rekomandim pozitiv të hapjes së negociatave me BE-n pikërisht të martën e ardhshme.